Se mu kem qo vetë si të vi këtu. Zgjuzo më nolet. Valla, pyetja është e kundërta. Ai dashur thon çka spirtoj më shumë ti apo den. Se çfarë spirtoj është 90% sa na vi spirtoj. Po çfarë spirtoj? Çfarë spirtoj më shumë ti? Me bosh ton sa shem ka bëj. Mund të më jetë këtu. Na për çem vikshëm si për politik. Po kujna na shumë më shumë kisha thon, ata ta qenë një që për me e së për politik. Ata me zlo drurëti. Ola nervoz, jo me kujë sështë në komunikacioni jam nervoz. Pjesa ma shumë t'i ku bëha nervoz është komunikacioni. Shumë bëha nervoz. Në kërë, në kolonë, në Prishtinës, përshëta e ka një farë skuteri, granë skuter. Edhe që e lëvejve s'ma letën pak, po dimit, të më gushtën shumë. Familja. Që e pjesa ma e fort, është djali jem, ma i veçantë i familjës, që kam inspirime për nëma shumë, gruja, nona, baba, shëshnia, po familja është diçka ma e veçantë, me nëj. Po shë sotë në shumë pyte filozofike, apo këtën. Dëqyshë se mura bashkë, kajtë po hajtë, dëshërej se ndjejë. Edhe pëse të dohet, dyjat ka pak një farë miksi. E dashëroj pushimin për shembull. Si u takua me gruna, dhe që kejtë thama sot për një minutë, ja? Jem taku, kam njëftu një shokë jemi, edhe gruja ti, qëka i thëmë, që e du shumë, e du dhe ku të më bëtë nervoz, edhe ku të jenë nervoz shumë të aja apet e du shumë. Qëka shumë i thëmë, se ku të jenë dispenim e dinë që e du e. E ku më thuj komën për zëvic, me skia, gipsin ja 3 ovë ditë, 5 ovë ditë du më falni, më kujtoj një farë kërite në komë, që e mojësha, për me kru komën, dashë me shti një farë brushe që i ka të gotë. Kërkërkër, që ato ma kujtën për zëvica, kur më se kujtofësha. Deti e vlo, deti. Po, e pranoj. I se Ronaldo është lidari maj mirë, ever. Shkolla, së kështu të qo. është lidari maj mirë dhe normal që e ka përmisu Juventusin. Pak, ka mundi përmisu se e vete forës është. Po, e pra ndaj pak, që u po ma i formë e to. Në profesion po vullë Jovic në karierës, së po dija janë ose dimet pjesë e karierës. Kjo një për prëvimave, fakultetit që këmë pasë, ne kena me shfaqe prëvimet. E ku marrë një lafdot për profesorit, nga onë i studenti vetëm që i këmë lakmu në skenë. Që jo ka momenti ma i mirë jemi, që jo ka marit me arrit qitë sukses i student. Mas nej, pjesa karjez, u kom përgjithi e lumë të ne mirë, po që kjo dhe qëta është kulminacioni. Po shpresaj që ndardhëm me arru këton pe tjera, pa pëtën. Po për momentin që kjo. Po që zotin, shumë kojës të interesante. Po, që ka me kaldu? Ma bataru një shok jemi tekstin në skenë edhe ka pos një shoqe në fakt. Ka pos me ragu unë të full, në ndërprej. Edhe në sekund po vazhdejo ne, së për mënoll heq. Hajde shto edhe 2-3 fjallë tekst, heq së për mënoll. E lujke e një farë pastru se në lusha të zotin e shpis. Kërë të thejme ke shqidu shtë që, ma boni me syshe. Dhe java da vlash që ndash vazhdojtë me zash, e nëllim qitu. Qa jo, kanë shumë si gletëshme. Së po di sa po duke interesantë të ngo, se shumë shtirë. Bukën e kanë përbashtë,
Ja, po e gore. So nuk mlo bukën një dopsu pak. Kam di halo se kalo, halo se dopsu. S'pozisha kan valla. Nuk e di. Të gjithë të mundin posë që kanë gjashme. Në herë, se... është problem për një aktori me ndërtu një karakter komplet jashtë vetës me gjesti. Kona i sen që i kam përbashkë. Po, si mentalitet janë këtë ndryshe. A është profiter dhe la vergji. Dhe vëllon i sërë dhe la vergji, dhe olin mirë, shfort. Sko të rëmat mirësh, la di kofta, që shja del. Por oferat që mund një bon Kosovë nuk besaj që shë alergu. Për në e këfert që mund me konë dhe që ka me e modë financerisht, finansën nështë në këshim bindë, jo pak me e modë, vojë 2-3 pesh më natë. Për ndryshe, në Qakoshvija, jemi familiarizumë dhe familja nuk jepet për pak. Që të përgjithemi me thonë, për këndër respekti që kam dhe Josa Mirit, i bjen kam respekt për kujtë Shqipë, për së të ndarë me familjen temë. Po, kështë përmë vejtë në përgjithi dhe afnërojnë ma të urësve. Një përmë vejtë shpasë interesanti, po... Ma të urësve... Se një ma të urësve. Një pasë vejtë si magjistarë, dhe qëka... Zdipë se në vejtë, zdipë se në ngutë, i më ngutë qështë që... A... Në teotër... Ma interesanti... Në një farë si fëstoni, dhe qëka... I kështë me vijat borda... Unë patëm në ngullë... Kështë më graftë... Ollaj, më s'kohë që i kja për tjera s'di. Se e më ljodhe më këput, ishtë të poshtër. Që, pane la pane, a se t'kallë zëhen t'i. Jo më shfarë. Jo vëllë dy o tri qëtë. Herë që më ljodhe. Se më përnaj, që më ljodhe. Oh, kur jo Allah.